Problemet e veshkave është një shqetësim i madh shëndetësor që shkaktoi 1.23 milion vdekje në të gjithë botën në vitin 2017, dhe normat e njerëzve që kanë nevojë për dializë janë rritur më shumë se 40% që nga viti 1990. Shmangni shumë ilaçe. Marrja shumë ilaçeve është një nga arsyet kryesore për problemet e veshkave dhe sëmundjeve të tjera kronike të veshkave. Pra sa herë që është e mundur, shkoni për terapi natyrore dhe nëse është e mundur, mbani sheqerin në gjak të kontrolluar. Sheqeri i tepërt në gjak nuk është kur i mirë për veshkat tuaja, pasi të filtroni të njëjtën gjë, veshkat do të punojnë edhe më shumë. Kjo në planin e fatgjat mund të rrisë shanset e dështimit të veshkave. Kështu që kontrolloni rregullisht nivelet e sheqerit dhe merrni të gjitha masat e nevojshme për t'i mbajtur nën kontroll. Mbajeni veten të hidratuar. Mrekullitë që marrja e rregullt e ujit mund të bëjë për trupin janë të panumërueshme dhe mbajtja e veshkave tuaja të shëndetshme është një prej tyre. Pra sigurohuni që të pini të paktën 8 deri në 10 gota ujë çdo ditë, pasi ndihmon në largimin e toksinave të dëmshme nga veshkat, duke ulur shanset e sëmundjeve të dëmshme të lidhura me këtë organ. Mbani një peshë të shëndetshme. Të jesh mbi peshë do të thotë presion i shtuar në organet tuaja dhe më shumë akumulim i toksinave në trup. Pra sigurohuni që të shmangni të njëjtën gjë për funksionimin më të mirë të trupit tuaj dhe për të ulur shanset e ndonjë sëmundje të dëmshme.